Kandidatët e Porto Channel, edhe pse fushatën e ka nisur pak me vones, ata kanë bërë hapa për parime të mëdha dhe po ju siguroj që kanë potenciale të shumta për të qenë fitues. Sot do të kemi një takim të veçantë të dy prej kandidatëve të Porto Channelit me një grup intelektualësh nga Tirana dhe fillimisht po i ftoj në skenë. Ata janë intelektualët. Mund të zini vënd, ftoj gjithashtu Dimitrën dhe Haralambin. Në fakt, jam vetëm unë, sepse kjo kandidatja tjetër nuk erdhi, nuk ardhur. Atëre, me që kemi dhe rastin dhe shansin t'ju kemi këtu në studio në takimin Kemi Hallin e Tiranës, po. Dua që të di ditë shka mi programin t'u e për Tiranën. Të falenderoj për këtë mundësi që më dhe. Atëre, si fillim unë do doja të thoja që programi im për Tiranën është falenderit. Po pra, e pra, në pra, programi im pra po thoja është... Unë jam ndryshe, unë jam ndryshe. Kjo është e rëndësishme, kjo duhet thënë se zbëjnë. Falenderit, falenderit. Pa, unë nuk po... Do të thoja që kam parë një teatr kukla shmbrëm të Beng Bengu, po sa jemi knaqër, jemi knaqër shumë, më shumë u knaqë familja, sepse të themi edhe që është programi im, e ka pjesë të ti, do më thërë, shiko, e, unë jam, o jam ndryshë, jam komplet ndryshë. Më falë, më falë, po një adhëmbi në shokjëria civile. Po. Tani na i vëdha, unë doja të të thosha, vëdha Haralambi, si qirë që të kemi, si qirë. Si qirë, si qirë. Të shikojmë në 130 kanale, 289 herë në ditë, na i e bërë si telenovelë, si qirë, si qirë. Si qirë, si qirë, si qirë. Po, të falenderoj për këtë pyetje të zgjeruar, të falenderoj vërtet nga zemra, që të mos haroj, doja të thoja, pjesë e programit tim është, po jam komplet ndryshë, jam komplet ndryshë, unë jam ndryshë, unë jam ndryshë. Ja, pra, ku afloj dhe zonja Dimitra, mirë se erdhe zonja Dimitra, ju ftojmë të zini vënd pranë foltore suaj. Mirë mbrëma. Në fakt, unë isha nisur për në tualet, po hajde se po rri, po ju bëjë shoqëri. Në fakt, prisja që tishit pak më e preokupuar, sepse me siguri që duhet a keni marrë ftesën pak më përpara. Po, po, e morra ftesën, pa tjetër që po, erdhja i zotëria aty, edhe më tha, sot kemi tryezën e Tiranës. Do vish, apo s'do vish? Se nuk të lusim, ose më mirë mos t'i shojmë sytë. Atër, i kemi të dy kandidatët më në fund në panel, po një pyetje? Që bëjde? Mi mërë me zëtë jam. Jam një intelektual nga zonat ruralit të Tiranës. A, e kuptojva, do më thënë juve vini nga shoqëria civile. E jo, unë vi për i shpaje. Po? Kisha i pëti për ju, zëtja... Rëfë se Libri isha ka thonë. Si? Urime për dëtyrën tuaj të re, sekretar i bashkisë të rëndë. Ja, pëti ime. Falemderit shumë, pikë pëti, zëtri? Të falenderojnë, falemderit, vërtet, falemderit. E falenderojnë... Ishte një pyetje me vënd, ishte një pyetje me vënd e intelektualit të pavarur. Të falenderoj për këtë pyetje. Biles, unë do doja t'i përgjigjesh a kësaj pyetje me një gjë shumë të rëndësishme që është pjesë e programit tim. Shiko, jam ndryshe, jam ndryshe. Nuk ka nevoj t'a përsërisim. Kjo është evidente. Dhe do doja t'i përgjigjesh a intelektualit të pavarur, gas pak shpordial, falenderoj.
Faleminderit. Po, që t'jemi pak të ekuilibruar, do doja që edhe zonja Dimitra të shfaloste po, programin e saj. Pa po. Tjetër që po, programi im është ky. Dje isha në jug se ndimova një shoqen time që kandidon atje, kurse nesër do shkojnë në veri, se atje kandidon një komshiu i kushërirës time, që është koalicion me mua, që t'i jap një dorë. A, do me thonë, ky është programi juaj, ja? Kisha përshtypjen se kishe ngatruar me agendën, po... Dej se pyetje nga intelektualët ka? Komi pyetje për Dimitrën. Se intelektualët jonë, do me thonë, komi pyetje për Dimitrën. Dimitrën! Kujdes, profesor. Po shko mi shabaljake, kur s'ka vote këto. E në gjo tjetër. Për ty, haralomo, kom respekt mund. Shu vazhdo në nërësho. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit, ka që kisha. Për etik zotrit të auditorit, nuk po të shaj me biografi artistike, e ku ti kesh? Por po të përgjigje me një shpreje populore. Fol, fol, se lirash. Po, po, profesor? Kam një pyetje për kandidatin zotin Haraland. Zotin Haraland, pyetja ime për ju është e drejt për drejt. Pyetja ime është kjo. Me qënë se më thatë që atë pyetjen për buxhetet që kishit në dorë të mos ja u bëj, qëfar pyetjet ju bëj? Më pyet, a do t'i ullë taksat? Faleni, da kam një pyetje. Pa tjetër, profesor. Pyetja ime është për kandidatin zotin Haraland. Po. Zotin Haraland, pyetja ime është kjo. A do t'i ullë taksat? Po, po. Kjo është një pyetje me vëndës, të falenderoj për këtë pyetje që bërt, vetëm intelektualet mund të bëjnë pyetje të tila. Atere, përse përket taksave, unë do doja të thoja që unë... Pa sigurisht, pa diskutim që jam ndryshe, elektorati e kuptoj. Nërsa përsa... Përsa i përket ulljeve të taksave, unë do më thënë, po do t'i ullë, kur them taksa, Pare, komplet! Do t'i qoj zero, taksa do t'i ullë të tëra taksat. Do t'i ullë taksat të tëra, po. Na e boj nërë, na i ullë që ta një, ta dim pakëtën. Jo, me kohë, besoj me kohë. Pse e bëni këto? E dini pse, sepse, do më thënë, sepse unë jam... Ndryshe! Ti e ndryshe i dashur zotja Ralam, po më lejoni që dhe unë si moderuesja e vetme dhe sigurisht dhe pak intelektuale, të t'ju bëj një pyetje shumë konkrete. Që do të bëni ju të dy kandidatë të dashur për tramvajnë, trafikun? Transportin urban! Po. Pikërisht! Të lumë të vajtë sepse ky është një problem shumë i rëndësishëm, sepse rrugët e Tiranës janë të mbushura teje për teje me trafik, dhe unë kam menduar një gjetje inteligente, mund të na hyjë në punë prasi. Po leqë unë kotë që flasë, zëre se tani do isha në tualet, zëre se nuk janë. Dërsa unë me që jam... Ajo dihet që jam ndryshe tashmë, ajo dihet. Unë do t'investoj shumë përsa i përket transportit publik. E dini pse do t'investoj sepse kam filluar të hedhë dhe një katë të dytë ke vila ime private. Aty pa bëj një banjo të redhe. Bravo! Shumë e rëndësishme, është pjesë e programit tim.
Un do t'jem ndryshe. Ndryshe. Dhe do hapë me qera fjala për transportin publik, do hapë edhe një linjë helikopterash privat, një charter, një linjë kombinat kino studio dhe linjën time të transportit me helikoptera charter do ta quaj Ndryshe. Unë e di që është ndryshe, po. Atëherë, mbas këtyre përgjigjeve kaq konkrete, këtyre programeve kaq premtuese, kësaj moderueseje kaq simpatike, këtyre intelektualve kaq të mençur, unë do të thoja vetëm një fjali të shkurtër, të vogël. Ne nuk e dim ç'do të ndodhi vërtet në zgjedhjet e 8 majit, nuk i parashikojmë dot, por kemi një parashikues shumë të mirë moti, ai është Isuf Metalla!